Një tërmet i fuqishëm me magnitud 6.2 ball goditi këtë të hënë në mesditë zonën e Silivris, pranë qytetit të madh të Stambollit. Sipas të dhënave zyrtare të AFAD, Agjencia për Menaxhimin e Fatkeqësive dhe Emergjencave në Turqi, tërmeti u regjistrua në orën 12:49 me orën lokale dhe kishte epiqendrën në ujërat e detit Marmara. Lëkundjet u ndjen fort në gjithë rajonin e Marmarës dhe në qytete të tjera përreth, duke përfshirë Stambollin, Bursën, Tekirdagun dhe Izmirin. Të friksuar banorët dolën me shpejtësi në rrugë, ndërsa autoritetet nisën menjëherë kontrollet për dëme të mundshme në ndërtesa. Pak minuta para tërmetit kryesor në orën 12:13, një tjetër tërmet më i lehtë me magnitud 3.9 ball ishte regjistruar në të njëjtën zonë. Pas goditjet nuk munguan, ndër më të ndjeshmet ishin një lëkundje 4.4 ball në orën 12:51 dhe një tjetër me magnitud 4.9 në orën 13:02. Ministri i Brendshëm turk Ali Yerlikaya konfirmoi se të gjitha ekipet e emergjencës janë në terren dhe po kryejnë verifikime. Ndërkohë, sismologu i njohur turk profesor Dr. Naxhi Gürer kishte dhënë një paralajmërim vetëm pak minuta përpara tërmetit, duke theksuar se zona e Kumburgazit mbetet një segment sismikisht i ngarkuar dhe kërkon vëmendje të veçantë. Autoriteti i Menaxhimit të Emergjencave AFAD u ka bërë thirrje qytetarëve të shmangin hyrje në godina të dëmtuara, si dhe të përdorin forma alternative komunikimi, si mesazhet dhe aplikacionet online për të mos ngarkuar rrjetin telefonik. Deri në këto momente nuk raportohen viktima, ndërkohë që situata po ndiqet nga afër dhe ekipet e kërkim shpëtimit vijojnë punën në terren.